në tanë shkruqe po. Po, maja pas fotografin shi nga regjia teksane po diskutojmë afërdita të lutëm. Po. Është interesante kjo tendenca e ashiqarshme e kujt? Zotit Matoshi. Po. Që sa herë të jepet mundësia me i qepue cili do zyrtar të vetëvendosjes. Shiko, akoma argument apo qepim? Ne po flasim për zyrtar vetëvendosje. Lutem, po flasim për shtet. Zyrtari i shtetit dallon me përgjegjësi me anilin. A kuptoni për çfarë shteti ju apo shitni këtu pallavra? Unë pallavra. Shteti, a kjo është njeri i dytë i shtetit? Nuk është Halil ky. Nuk ka. Ose e Fatime. Nuk un pajtuam po nuk ka. Ky është bile hala ky vont të se. Po flas për personin e tij, që personalisht unë e du. Ky ka çdo shqiptar tjetër. Po, ama po flas si zyrtari i ndonjë shteti tonë. Në rastin konkret ka bon der shtetit që ka shkruar. Ja ku është fotografia aty vetëm shkruan emrin te Janiçi, ë? Në rregull mëre. Po Janiçi aty se ka patur mundsinë ta ketë bislimin afër për arsye se bislimi s'ka mundur të shkojë. Sepse shteti Serbisë ja ka pamundsuar pjesëmarrjen aty. Po, natyrisht, po ekzistojnë edhe modele dhe modalitete të tjera të cilat mundsojnë përfasimin e Kosovës, duke filluar nga modeli Gimnich e tutje, të cilat mundsojnë pjesëmarrjen e njerëzve, përfasuesve edhe në këtë rast edhe qeveritar. Në është shumë më e rëndësishme për te simbolikës a ka simbole shtetënore se sa të shkon aty edhe ta shkruzan. Shteti informota apo që je ose nuk je shtet është simboli, Zoti Gashi. Dhe kjo është argument, kjo argument i të gjitha argumenteve. Zoti Matoshi, jo, argument është, e kanë këthy, sepse kjo veprim blof është panike ashiqashme. Në që se pa, s'ko ka kon problem, se pas ka pas Zoti Bislimi me shku, vish ne amën bia më në vetin, shka u që unë pesh me këthy. Për fatësimi... Pse o tremën? Zoti Matoshi. Shumë ju në tamë. O të tamë, Serbia pus vetë. Pa të vjen kontradikt me vetën. Serbia tamët për i shkak presionit në komtar, jo për shkak të bislimit të së të dojnë. Po shirë të po tramët. Ja, në këtë rast është tramë, se ofër Beogradit e kanon, më slilë. O, për Beogradit, gëgja është drithruese. Jo, po pa argumente, kështu nuk diskutohet. Nëse në ju.